Me kësht, po me kësht. Me kësht. Unë po ta shpjegoj. E ardhmja e Shqipërisë, sipas amerikanëve, përgjigjë pyetjes së artit. Atë fjalë për fjalë, gëm për gëm, nuk është e Tiranës. Unë s'kam thënë kurtë. Edhe për amerikanët s'është. Jo, është Erion Velia. Kjo është Merrit Merrë. Atë do këndojmë këngën. O Edi, o baba, ktheu se bëm shaka. Si çdo këndoni për rikimin. Ti ti themi dëgjoj. Bëm një bas. Çe shaka shumë këtë ambasadori i ri. Bëm një bas live sikur të vi ambasadori i ri së bas, do thoni ktheu Juri se bëm shaka? Absolutisht, dorën këtu e kemi kështu bashk me të gjithë tjerët bashkë. Me ty, me ty jam. Gjithë mund ta kemi marrë me një plan më interesant, ndoshta që të dukeshin të dy bashkë. Në atë bastin që vun, po do të ftojmë kur të vinë shtatori, do jetë ambasadori. Jo, vjen shpejt tani. Jo, ne kemi dhënë bas me popullin, ne të dy jemi dakord. Jemi dakord. Që Berisha do thotë ktheu Juri se bëra shaka. Ashtu ë? Do jetë më. Ky që kanë sjell, ka qenë Shqipëri 96 në ambasadë amerikane, ka punuar, e ka Shqipën më të mirë se imi dhe jotja. Ka qenë dhe Rusi dhe Beograd. Dhe nuk është politikan. E ka firmos vetë Blinkeni. Dhe nuk është politikan. Dhe ka si vetë Blinkeni. Vetëm shkaqëri. Normalisht s'ka qenë politikan. Po spati ndonjë njoftim nga ministria që të zgjatet akoma largimi i Jurikimit. Do vi. Do presim Xhaçkën. Kur na thot Xhaçka? Mirë se janë gjëra shumë serioze për të kaluar me batuta, po ajo që tha Altini kënga ishte. Do mbahet mend kënga. Ja kështu shkon Shqipëria. Këtë këngë ndojmë gjithmonë. Ktheu Nano, ktheu Berisha. Mirë është që në votë shqiptarët të japin një zgjidhje politikës 32 vjet shkatruese që e ka dëmtuar Shqipërinë, edhe e ka shpopulluar dhe keqeverisjen dhe korrupsionin. Mendoj që vetëm ne mund ta zgjidhim, pra vetëm qytetarët mund ta zgjidhin fatin e vet. Nëse presim nga Amerika më tepër se ç'mund bëj Amerika për ne, besoj se do qëndrojmë si këto vitet e fundit ose si 50 vjet apo 100 vitet e fundit. Flogert e fundit përpara se të falenderoj. Ka drejt Berisha. Kujt Flogert ti kujt për shembull doja këndoje këngën për t'u kthyer? Jo, s'ta vjen seri tani. Jo, demokratët do këndojnë për Berisha. Se jeni mësuar me emisione debati kështu, ja pra. Na këndo tani. Berisha je mirë. Si ishe përgatitur për këtë? Do i thonë jo isha përgatitur, po s'po nuk po më lë Altini. Do me thënë kur je ftuar në emision isha përgatitur për të kënduar. Kjo është shumë interesante. Po. Më thuaj. Sa mora vesh është Altini? Lulzim Bashën do kërkojnë demokratët. Bashën. Okej, edhe ai një kthim interesant do ishte ndaj prandaj. Jo, është tua. Jo, nuk ishte sufla. Ai ka fillu pun patronazhizëm duke. Morësh problem. Do shohim pak. Ai tregon që ka ndaj. Jo, na duhet ta mbyllim. Faleminderit shumë Flogert, nuk mundem. Faleminderit Redi, faleminderit Altin. Kam vështirë nuk ishte suflaq. Ishte byrek, ishte byrek. Okej, shumë faleminderit. Jo, është i korruptuar, o ha byrek tani. Tani si korruptuar me byrek? Tash është forca e zakonit. Mund ta. Është i korruptuar i kamufluar, është maskuar.